Të rinj italian specialist në fushën e pyjeve të larta kanë mbritur në Shkodër me emision të qartë. Të jenë pjesë e punimeve që po kryen në Varrezat e Ermajit në kuadër të jubileut të meshës së parë të mbajtur 25 vite më parë. Qinarët e këtyre varrezave ka një histori dhe janë dëshmitar të vuajtjeve dhe persekucionit. Për Sem Pagnoni, në këtë qinar, njeriu përjeton emocione të veçanta, pasi janë dëshmitar të historisë së këtij vendi. Per conto di amici che ci hanno raccontato di avere queste bellissime piante. Kemi ardhur këtu nga miqtë e mi që tregojnë për këta qinar të mrekullueshëm, në një vend historik që tregon një të kaluar historike të Shqipërisë. Qinar që me një të prekur mund të tregojnë nipërve tuaj rëndësinë dhe këtij vendi, i cili është unik në gjithë botën. Këta qinar janë të parë që mund ta tregojnë. Dhe është pikrisht ajo që bëjnë pemët çdo ditë, duke nxjerrë jashtë vetes kalpsirat me qëllim mbjetesën, dhe kështu i bëjnë ballë gjithë vështirësive. Unë shoh lloje të ndryshme pemësh këtu, por shoh pak qinar, prandaj ju kisha kërkuar që të mbillen sa më shumë të tillë, pasi janë vërtet unik. Frika bën pjesë në punën tonë, dhe atë duhet ta kontrollosh. Qinar ka edhe në Itali, por me këto përmasa nuk shihen thuajse asnjëherë, dhe mund ta them, është fat i madh që ju keni këta qinar me këto përmasa. Të rinjt italianë ndodhen në Shkodër prej 2 ditësh dhe do të vijnë të kryen këtë proces deri në përfundimin e plot, me anë të metodave speciale të cilat në Shkodër nuk i kishim parë asnjëherë.